shfaqet pa bluz. Pasi u kapën matë, lajmërohen dhe nga e njëjta dhomë, Edi dhe Ada na përjashtuan. Edi dhe Ada u kapën matë jashtë programit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Si rrjedhoi, dyshja janë përjashtuar përfundimisht nga programi. Lajmin e ka bërë të ditur vet Edi gjatë një video e live në Instagram. Ajo që na bëri përshtypje ishte pse Edi shfaqet i zhveshur, ndërsa në sfond dëgjohet edhe Ada, e cila shprehet njëjtë si Edi, të bindur se dy konkurentët e kanë bërë foton. Vetëm se kemi qenë jashtë, vetëm se kemi qenë unë dhe Ada që kemi shkuar në darkë për të ngrënë, unë nuk kam ditur vendin. Na ka bërë foto Ridvana. Ajo ka ardhur në tavolinën tonë, na ka thënë: "Ruajeni mos fotografoheni nga dikush." Ajo apo shoqet e saj nuk e di, por kur je ti në tavolinë me dikë, je gjithashtu i përfshirë. Ajo na ka bërë foto dhe ja ka çuar produksionit. Krejt skandal, jo vetëm ne, me Ridvana dhe Argjendin, Bruno e krejt, ka bërë gabimin më të madh që na kanë hequr ne. Nuk ka më aty pa ne, është dështim. E dim që nuk duam ta pranojnë. Me ne të Kosovës nuk mundet të luaj njëri. Nuk shikohet më ai emision, është shprehur ai në videon e hedhur në rrjetet sociale.